Pas 2 vitesh mungesë për shkak të pandemisë, mjeshtri i madh Sander Uçi rikthehet pranë spektatorit shkodran me premierën e 13 të varietesë e titulluar No Money No Honey. Materialet e shkruara dhe të përgatitura nga vetë Sander Uçi kishin në thelb kritike ndaj dukurive negative të shoqërisë, ndaj materializmit dhe harresës së anës shpirtërore tek vetë njeriu, një kritikë e cila me humorin e holtë të mjeshtrit Sander Uçi u mirëprit nga spektatori i cili ishte i pranishëm në sallë. Me thënë drejtën, shifet sepse bota ka kalu drejt interesit, po i largohet sa ma shumë njerëzoresh, nuk ashtë e mirë kja, nuk ashtë parja që i ba gjithë, sa vetë myllja që faqes e kalzon parja jo, dashnia së një fkufi, jetën merë një si t'ju vi, sepse jeta nuk ashtë kulet, kja ashtë masë e vërtet, pra në i gëzoni, dashuroni se kërkush si ka dy jetë. Kjo është një mesazh që duhet pas, na po i largon na pra njerëzores, po njerëzit janë drejt interesit, unë jam dakord që mirëqenja ka të bajnë, po mirëqenja nuk ashtë ajo që i bën karakterin dhe personalitetin e njerit. Njeriu duhet me ka njeri midis njerëzve, gjatë që cila ne sa vjene po këthehet ujqit, me ujqit, parja nuk ka rëndësi, rëndësi ka jeta shnedja, jo pat, na e kishim këtë shfaqet programu me vjetu, dhe është 2 vjetë parë deri këtu, edhe me thamë drejten në popli ashtë lola bërzit, po aja që të knaqë dhe që të banë optimist ashtë se këtë popull nuk e pati frigë, erdi, patë shumë kërkesa për bileta, në nëse u privu, sepse ishte e limitu me gjdo gjahë. Për këtën nuk malim të muni, edhe jam shumë i lumëtën me stafin edhe me punën që i këna batë tanë bashkë. Se jo vetë e bure ka pru deri këto qfaqen, qfaqa pa të shumë aksesor, që është dekori, kaktar, simpatik, njani maj bugër e maj mirë se tjetëri e tjere tjere dhe një bërthab simpatike cila premton për tardhmen. I knaqër me punën e gjithve që moren pjesë në këtë spektakl të rallës, ku nuk munguan as këngë dhe umori nga element të rinë të përzjedhur me finesë engas për këtë spektakl të varietes, shprehet Sander Uçi. Faleminderit për pyetjen, është më shumë se e vështira është më atë për kur është vetëm njëri, edhe aktori, edhe regjizori, edhe shkriptari, edhe skenaristi, edhe producenti, siç e ka theksuar edhe Zotnia, edhe Hamalli, këta lloj faqes për hir të vërtetës në kohë të partisë. Unë kam le gadin këtë skenë, këta kanë pas staf mrapa, kanë pas planifikim, një premier ka ba 3-4 muaj mu ba me dalë ashtu si duhet, a shumë e vështirë, po falemnerës që e rastin edhe herë, të falemnerëm me gjithë zemër sponsort, absolutisht me gjithë zemër, të cilët në najtë në afer e mëllën pak këtë grupë të ardhurave të biletave, spektatorin me përullja e falemnerë e përshafoj, e cili e mështeti që... Sander Uçi, mjeshtri i madh i humorit, i cili jeton mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i rikthehet ardhash si shkodran të shumë me humorin e tij, si një shenjë mirënjohje ndaj tyre. Kjo varieté erdhi si një freski për spektatorin pas 2 viteve të vështira nga pandemia.